Gas Elia Blu, dorheqja e krye demokratit Lurzim Basha, tashmë ish lideri PD-s, ka bërë buj për gjatë ditës së djeshme në mbledhjen e përbashkët me grupin parlamentar, por jo vetëm, edhe me strukturat e tjera në Selin Blu. Zhvillime këto të cilat janë transmituar live në disa minuta, e më pas Zoti Basha është larguar nga Selia për të rikthyer sërish sot, por cilat janë dinamikat, çfarë fshihet pas kësaj dorheqje të krye demokratit tashmë i larguar në të njëjtën status edhe si ish kryeministri Sali Berisha. Isha i dorhequr nga drejtimi i Partisë Demokratike. Gjitha këto do mundohemi sot t'i analizojmë dhe të zbulojmë më tepër detaje duke pasur një bisedë në studio me zotin Belind Kılıçi. Faleminderit, deputet i Partisë Demokratike, komisioni i rithemëlimit, të dy statuset të qëndrojnë për krah, po jo. Po, ajo që është më dashuria e parë dhe vetëm mbetet forumi rinor, në fakt kryetari në detyrë i forumit rinor dhe mbase i vetmi kryetar i dorhequr, i shkarkuar, por ende në detyrë. Kështu që sa zhvillime që ka pasur Partia Demokratike. Zoti Basha u dorhoq, po tani? Jo, Zoti Basha u largua nga zyra, se Zoti Basha është shkarkuar në 11-10 orë të vitit kaluar nga Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike. Më pas vendimi 4.426 delegatëve është ratifikuar nga një referendum në nivel kombëtar, ku Zoti Basha me rreth 44.000 vota u shkarkua nga antarësia e Partisë Demokratike, por është për të përshëndetur gjesi civil më në fund, i vonuar, i largimit të ti nga zyra e kryetarit Partisë Demokratike dhe i mos uzurpimit më të hapsirave të Partisë Demokratike. I takon tashmë sërish bazës edhe të gjithë demokratëve të zbatojnë të gjitha vendimet e kuvendit Partisë Demokratike. Sigurisht, unë jam i bindur që do të ketë zhvillime, do të ketë dinamika tjera, por ky ka qenë një hap, edhe pse i vonuar, një hap i mirë, gjysmë hapi pozitiv, le të themi, për të zgjidhur krizën brenda Partisë Demokratike, e cila është e domosdoshme për të zgjidhur një orën parë, sepse në këto 7 muaj, le të themi, ka padur një debat shumë intensiv brenda PD-s, mbase shumë të vërteta janë thënë, edhe të pavërteta janë thënë, ka padur përplasje, energji pafund shteruara me njëri tjetrin, por është lënë arrest qeveria, është lënë arrest në një farë mënyre Edi Rama, është lënë kabineti i tij dhe që sigurisht ne duhet të rigrupohemi një minutë më parë për të bërë detyrën tonë për të bërë opozitën ndaj Edi Ramës, ndaj qeverisë. Duke përfshirë edhe grupin e rithemëlimit apo jo? Kenë shihni më pak. Patjetër, gjithë shiko. Unë nuk mund ta mohoj që ky debat ka qenë i dyanshëm dhe patjetër ka konsumuar energji të dyanshme. Dhe fokusi ka qenë që ne duhet zgjidhim krizën e brendshme, por shkak se ka patur një hezitim dhe rezistencë për të mos e zgjidhur këtë krizë me votë, siç ne kemi kërkuar nga dita e parë kur ka nisur kjo krizë, tashmë po shkojmë drejt një instrumenti, si vetëm instrument që do ta zgjidhë në fakt krizën, që do të jetë vota. Në momentet që ne flasim, ka një mbledhje të komisionit të rithemëlimit, unë u shkëputa nga mbledhja për të ardhur këtu në intervistë me ju, dhe sigurisht do të rikthehem sërish. Po, do të rikthehem sërish për të parë edhe vendimarrjen që ka komisioni i rithemëlimit, që është sot i vetmi organ zyrtar dhe statutor i Partisë Demokratike, në lidhje me ecurinë e mbështetshme, sepse është një moment që ne qëllimi kryesor duhet kemi normalizimin e marrëdhënieve me kolegët tanë, duke nisur nga kolegët deputet, duke vazhduar ke anëtar të kryesisë, duke vazhduar ke anëtar të Këshillit Kombëtar dhe ke çdo demokrat. Unë në çdo deklaratë publike që kam patur që nga dita e parë që më zonë mundësia të kemi deklaratë publike, kam patur qasje përbashkuese dhe jo përjashtuese. Unë pa diskutim hyke ata politikanë të ri që mendoj që në politik nuk ka xhaketat vjetra, por në politik ka njerëz me kontribute, me eksperiencë, dhe sigurisht ne nuk kemi luksin të humbasim as edhe një qytetar, as edhe një demokrat, as edhe një ish funksionar apo funksionar, as edhe një person që ka qenë në palën përballë, që nuk ka menduar si unë në këto 6 muaj. Por e vetmja mënyrë për të bashkuar është vota. Shkojmë në votë dhe ta zgjidhim këtë çështje. Për ta rimarrë edhe një herë atje ku e nisëm me fjalën tuaj të parë, ka liruar zyrën Zoti Basha. Nuk e njihni si institucion të dorëheqjes së kryedemokratit i cili ka qenë në detyrë deri dje. Apo po thoni tani që ajo çfarë do të ndodhte sipas jush më 8 janar, pra marrja e Selis Blu tashmë ju mundsua nga Zoti Basha? Jo, shiko, në 8 janar dukshëm pati një tentativë të një pjesë të antarësisë Partisë Demokratike për të shkuar dhe për të qenë përmbarues i vullnetit politik të kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike. Duke qenë se Partia Demokratike Selia u kthye në bunker dhe një nga detyrat e para që duhet kenë tashmë demokratët duhet të jetë zhbunkerizimi i PD-s dhe tregimi i të vërtetës për çdo media, për çdo qytetar që ka pretenduar ndryshe, të tregohen dyert e hekurit. Më vjen keq që kam parë javën e kaluar kolegun Tomor Alizoti, teksa shkonte në mbledhje të grupit parlamentar dhe deklaronte në hyrje që më duket sikur po shkoj të takoj babain tim në burgun e Spaçit, kur isha i vogël.
ashtu më duket Partia Demokratike sot. Kështu që hapi parë duhet të jetë zhbunkerizimi i PD-s. Pa diskutim që duhet të ketë një mea culpa nga të gjitha palët më, përfshira në ato shfaqje të shëmtuar që kanë ndodhur në 8 janar, por nuk mund të kalohet pa harruar gazi lëcjellës mbi demokratët, rraja e demokratëve, gjakosja e demokratëve, pse se kishin shkuar në seli për të shkuar në shpinën e tyre, dhe unë personalisht nuk mund ta harroj ndonjëherë faktin që përveç se është bërë një tentativë për të më shkarkuar në mënyrë antistatutore nga Zoti Basha, më është vjedhur zyra nga personat armatosur. Unë këtë nuk e harroj sa detjeta. Dhe janë vjedhur ambientet, janë vjedhur, unë kam bërë një procedim, nuk ka çuditërisht nga prokuroria, nuk jam thritur asnjëherë deri tani. Kam shkuar disa herë në komisariatin numër 1, aty u kam bërë kallëzimin. Me sa duket nuk ka informacion, por unë nuk e lë këtë çështje, sepse është një nga çështjet më të turpshme që kanë ndodhur ndonjëherë, nuk kam parë ndonjëherë të ndodhin në ndonjë vend tjetër. Por është një moment reflektimi ky, dhe është një moment reflektimi për çdo demokrat. Ndaj e them që edhe pse i vonuar, hapi Zotit Basha, okay, vlen për të përshëndetur, si një mënyrë për t'i dhënë fund një krize të tezgjatur, një kokëforcie absurde dhe një realiteti absurd të cilin e besonte vetëm ai. Sepse të dhënat ishin ndryshe, baza e demokratëve, baza e qytetarëve, mbështetja ishte dukshëm në anën tjetër, në anën e komisionit të rithemelimit dhe të Zotit Berisha, dhe sigurisht 6 marsi shërbeu si një datë fundore për t'i dhënë fund se krizës. Mirë, e rrisjellim edhe një herë në vëmendje çfarë ka deklaruar Zoti Basha dje në pak minuta live dhe kthehemi sërish.